është shpallur komuna me performancën më të mirë për vitin 2022. Por, Rahoveci mund të rrezikoj ta humbas këtë primat në rast se Ministria Financave, Punës dhe Transfereve nuk e bën zhbllokimin e buxhetit për komunat ose publikimin e qarkurës së dytë buxhetore. Kështu shprehet Afrim Limani, drejtor i financave në Rahovec. Si pas ti, pa këtë qarkore, kjo komun nuk mund të planifikoj buxhetin për vitin e arshëm. Deri me tani na jemi vonu shumë, sepse përgatitja buxhetit merr kohë dhe hapësirës, gjithashtu të bëtë mi futonë dhe sistemin për të mese. E gjithë kërë proces, ko që merë një hapësirët ma dhe kohëre. Që rali është deri me tani, edhe nëse vendali është sot na vjen qarkore, e dytë buxhetore na jemi vonu në kohë. Këtyre aludimeve të martën një shpërgjigjur Ministri i Financave Hekuran Murati. Ai ka thënë se qarkoria e vitit 2023 nuk mund t'i bllokoj investimet për vitin 2022, teksa ka shtuar se Ministria ka ndarë 654 milion euro budget për komunat për vitin 2023. Por me këtë konstatim të shefit të thesarit nuk po pajtohet Sazan Ibrahimi, drejtor ekzekutiv i Asociacionit të Komunave të Kosovës. Është shumë mirë që buxheti i Republikës Kosovës ndër vite është rritur. Do të thotë nëse na tash atë shkojmë mbrapa të themi në kohën e Olmikut ka qenë 300 milion, 400 milion, tash e kemi 2 miliardë 700 milion. Vlera monetare normal që rritet, po përqindja e alokimit të mjeteve financiare nga niveli qendror në nivelin lokal është 25-26%. Institucionet lokale e kanë obligim ligjor që me datë 1 shtator buxhetet e tyre t'i dorëzojnë nëpër kuvendet komunale për aprovim. Për këtë arsye, Djell Haxhi Musa, hulumtues në Iniciativën për Progres, i bën thirrje Ministrisë së Financave që sa më parë ta publikojë qarkoren e dytë buxhetore. Të organizohet ajo nëmpo e fton ministrin që ta publikojë këtë qarkoren në mënyrë që të ketë një funksionalizim më të mirëfillt të procedurave prej anës të komunës pastaj. Për këtë arsye, nëse sa më herët që bëhet publikimi i qarkurës dytë, atëherë ju e mundësi më të madhe manovrimi ose pune më pa presion komunave. Për gjendjen me buxhetet komunale që kanë mbetur pezull, ka pasur reagime edhe nga partitë opozitare. Për këtë, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, e ka fajsuar kryeministrin Albin Kurti. Ndërsa deputeti i LDK-s Abdullah Hoti ka thënë se kjo do të ndikojë negativisht në ekonomi, punësim e të ardhurat.